Një shpërthim i fuqishëm dinamiti ka ndodhur në orët e mbrëmjes së kaluar në qytetin e Fushëkryes. Ngjarja, sipas njoftimit në sallën operative të policisë së shtetit në Kruj, ka ndodhur në lagjen Partizani, pranë lokalit Bar Cafe 7 yjet. Menjëherë në vend ngjarje kanë shkuar uniformat blu, të cilët kanë konstatuar se si pasojë e këtij shpërthimi janë shkaktuar dëme tek gjeneratori i lokalit, si dhe janë dëmtuar xhamat e një automjeti të parkuar aty pranë. Lokali ku ka ndodhur shpërthimi është në pronësi të shtetasit Kurt Qira, 48 vjeç, me banim në fshatin Borizan, që aktualisht është edhe nënkryetari i komunës së Thumanës dhe aktivisti i hershëm i Partisë Demokratike. Ai thotë se nuk ka hasmëri apo probleme me askënd, por kjo ngjarje është thjesht presion politik nga pala kundështare. Në kryerjen e vendit të ngjarjes kanë marrë pjesë ekspertë gjenier të njësitit antieksploziv të repartit Renea në Tiranë, të cilët do të përcaktojnë llojin dhe sasinë e lëndës shpërthyese. Njoftimi nga policia e shtetit thekson se janë kryer veprimet e para hetimore dhe po punohet për identifikimin, zbulimin dhe kapjen e autorit të kësaj ngjarje. Ndërkohë mësohet se lënda plastike ka qenë e prodhimit artizanal dhe është vendosur mbi gjeneratorin e lokalit. Uniformat blu kanë shoqëruar 10 persona të cilët janë pyetur mbi ngjarjen. Të dhënat e para sipas dëshmive të marra në vend ngjarje theksojnë një person të veshur me të bardha dhe me kaput që është larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Ngarkesën politike rrëth këti incidenti e shton edhe më tepër fakti se pronari i lokalit është edhe nipi i kandidatit të djathtë për kryetar bashkie tashmë në Kruj, Hamdi Pasha.